Në kuadrin e reformimit të administratës shtetërore dhe të rrugës së mbarë drejt Evropës në cilën po ecë ka vendi, Edi Rama dhe banda që sot drejton shtetin vazhdojnë të promovojë dhe të emërojnë pozicione kyçe element me të kaluar kriminale. Dhe me sa duket, meqense po shkojmë drejt Evropës, kriminalët e emëruar zgjidhen me eksperiencë kriminale evropiane. Kështu, në vitin 2003 me kërkesë të shtetit italian, u largua nga detyra e konsullit shqiptar në Rom, Drini Bello. Ai survejohej gjatë gjithë kohës nga policia, pasi kishte dyshime të vazhdueshme për përfshirjen trafik droge dhe armësh, duke shfrytzuar imunitetin diplomatik dhe faktin se makina e tij ishte e mbrojtur me targa CD. Në përfundim të operacioneve të saj, policia italiane ka arrestuar vllain e konsullit, i cili dhe u dënua për trafik droge, ndërsa konsulli Drini Bello, i shpallur persona non grata, u shkarkua nga autoritetet tona. Ky rast është një nga skandalet e rënda diplomacisë shqiptare që mbahet në dosjen e zezë të përfshirjes institucioneve dhe të funksionarëve tanë të jashtëm në afera dhe trafiqe. Po çfarë ka ndodhur sot me konsullin? Me Edi Ramën, Drini Bello është rilindur sigurisht. Sot ai është shefi i shërbimit kontrollit brendshëm për Tiranën në strukturat e Ministrisë Brendshme me detyrën e mbikëqyrjes së policëve që të mos merren me trafik droge apo trafiqe të tjera të paligjshme. Sipas standardeve të emërimeve të Edi Ramës, ky person ka pikërisht atë çka i duhet, ka lidhjet që i duhen, ka të shkuarën që i duhet për të ushtruar këtë funksion kaq të rëndësishëm në policinë e shtetit. Caktimin postë kyçe i personave të lidhur me trafikun e drogës është bërë sipas një skeme gjakftohtë dhe të mirëmenduar, secilit vendin e tij, sipas llojit të krimit ku ka qenë më parë i përfshirë. Ky pra është inkriminimi, këto janë rastet flagrante që e bëjnë të domosdoshëm dekriminalizimin dhe pastrimin e policisë, të administratës dhe të politikës ka elementet kriminal. Por kjo kërkon vullnet. Për fat keq, vullneti i kryeministit është në anën e kundërt, në afrimin e trafikantëve, kriminalëve, në frymëzimin e tyre, në ndarjen e pushtetit me ta dhe në caktimin e tyre në poste kyçe. Por ish konsullin e përfshirë në skandalin e trafikut drogës dhe armëve në makinën e tij CD dhe që përdorte edhe konsullatën tonë si bazë, si burimi vlefshëm informacioni për të pa informuarin kryeministër, mund të shërbejë sekretari i përgjithshëm i kryeministrisë Angel Agaçi. Ai do të japë më shumë informacion pasi ka qenë jo vetëm dëshmitar i ngjarjes, por avokati i vllait konsullit që u kap dhe u dënua nga drejtësia italiane për trafik droge. Ju falenderoj.